kontrolla e prindërve këtu qëndron pak më e madhe ndaj fëmijëve edhe pas moshës 18 vjet. Sakt. Gjë që është për mu vlerësu, sepse në perëndim si ti bën 18 vjet më harron që ka fëmijë. Aftësi jetësore që me patjetër derisa i bën 25 vjet duhet secili me pas zhvilluar. Unë mendoj që dhe moshën 25 vjet një person duhet me bu një profesion të vetin me qeni pavarur për prindërve, për vëllezërve, motra. Sakt. Me kuptu obligimin e vetë jetësor që duhet me punu me një profesion të caktu. E kom një pytje për ty. E ke pa që në shtetet e bashkume në Evropë, momentin që një fëmi, një person i mbush 18 vjet, ai pavarësohet si nga shtëpia, si nga financat, pra e merë jetën e vetë në dorë për me pas mundësi gjatë këtë mujtë mi mbri krejtë vetë mi bo. A me ndonë që kjo praktik ishtë dashtë mu shpërndo se me qenë ma shumë prezente në vendin tonë? Unë mendoj që në vendin tonë është ka fillu me qenë akoma ma mirë se në shtetet perëndimore. Pse? Sepse përveç se të rritë kanë fillu me kuptu që dunë me bo një profesion prej më që 18 vjetë, po kontrolla e prindërve këtu qëndron pak më e madhe ndaj fëmijëve edhe pas moshës 18 vjet. Sakt. Gjë që është për mu vlerësu, sepse në perëndim si ti bën 18 vjet më harron që ka fëmijë. Po, prindi më nuk obligohet ose nuk shpreh vullnet me shku me vizitu vajzën ose djalin se çka bën, me çka merret, si po jeton, si po vepron, çfarë ku e kthehet në shtëpi. Nuk ndjen mua atë obligim, të është i pavarur, e ka jetën për para, skeqen e është mirën dhe ta mëson vetë. A mui me ditë emrin si e pate? Ari. Ari, une jetoj halua me prindë të mi. Do më thonë, qike madhe, i ka bo krejt, u kry vrrrrt. A e dinti që me bo me kalu ora 12 një, mu më vjen një mesaj dhe më thotë, edhe sa so, nuk jenë shpesës po mui me flajtë. Do më thonë, prindë të mi nuk flajnë deri sa të vionë në shpesë. E unë me tregu të jurë në Sovjet i kampën, në malë moshën 20 vjetë, para 3 vjetë më ka të e këprindi, a ja koma, të më honë në edhe në atë moshë që jëmë kam qenë, a jëmë kam marë në telefon, edhe pëse jam bati 4 smidhe, më ka dhonë, kur të këthesh, a kini e të këtë një. Edhe kështu që kjo është te pu për të mduket vetëm dhe balkonit në atojnë, edhe mund pëlqen kjo. Po, se është një dashuri familjare e cila nuk të avancohet në asgjë në botë. E perëndim kjo është jo është zbet, po nuk ekziston fare. Ari, e vlerësoj shumë që na telefonove dhe dove me ne mendimin, pajtona me ty plotësisht. Edhe mendoj që e bukra jonë është që e kemi qëto pavarësisht a jetojmë me ta, a nuk jetojmë me ta, a jemi në qytet tjetër, lidhja familjare cilën e kemi me familjen e ngushtë është e jashtë zakonë që më është për mu që mu. Shqyër zoti që e kemi ende këtë lidhje. Uroj me vazhdu dhe për shumë vite tjera, mos me marë kulturat huja. Uroj, njecite. Edhe të uroj vite 2025, ti me qilë një fatë mirë edhe me vendosin. Mos me në nejtë shtë. Apo thu që jëmë të nejtë, a?